komisioner për të gjithë ata vëzhgues, numërues që e gdhin gjatë natës duke numëruar votat e qytetarëve. Së dyti, ju bëj thirrje të gjithë strukturave të Partisë Demokratike, komisionerëve vëzhguesve, kandidatëve drejtuesve, që të bëjnë gjithçka që të numërohet çdo votë, pa asnjë, me përkushtimin më të madh, sepse çdo votë kundër regjimit meriton nderimin më të madh dhe vlerësimin më të madh. Unë sot, ose këtë kisha qëllimin kryesor të paraqitjes para jush. Në mënyrë pra dhe njëherë, një thirrje për demokratët, demokratët, opozitarët, opozitarët, të tregojmë përkushtimin dhe seriozitetin tonë maksimal në numërimin, vlerësimin e çdo vote të hedhur në kuti dhe të mos kenë asnjë ndikim, asnjë ndikim nga asgjë. Kjo është detyra më e rëndësishme për demokratët sot.